E mendoj se është me rëndësi, do me thënë që koordinimi të kaloj ashtu siç i takon një parlamenti dhe një institucioni, ndërkohë që hapat tjerë sigurisht që do të pasojnë këtë koordinim, është e drejtë e çdo shumice parlamentare që të kryjë procesin e zgjedhjes së kryetarit të parlamentit.